Velira është një ndërhyrje që do të transformojë vetëm një zonë, por imazhin e një qyteti të tërë. Këtë do të deklaronte në qershorin e vitit 2018 kryeministri i vendit Edi Rama në prezantimin e projekteve të reja për qarkun e Durrësit. Velira nisi në nëntor të 2016-s. Punimet muajit të fundit kanë vijuar me ritme të ngadalta, ndërsa mungon një afat përfundimtar për përmbylljen e tyre. Për krahun e të rinjve demokrat dursak Artjom Barjamaj, ky nuk është një investim thjesht i padobishëm, por edhe abuziv. Kronik e një përfundimi të paralajmëruar, shprehet aktivisti dursak. Para gjë që na mbetet për të thënë është që ju tham, pra tham që Velira është një investim i kotë, tham që janë 6 milion euro që po investohen në mënyrë abuzive, tham që arkeologjia e qytetit po shkatrohet, tham që identiteti i qytetit po shkatrohet, tham që qarkullimi nuk po përmirësohet, pra në total kemi 6 milion euro të hedhura dëm dhe rezultatin po shikojmë vetë tani, mjafton dalim bëjmë një xhiro këtu në zonën e Volgave, shikojmë se sa investimi kot është, praktikisht janë 4 shtylla hekuri alumini, nuk e di çfarë materiali janë, që varen dhe që presupozohet të bëjnë hije diku, shpresoj të bëjnë, nuk jam i sigurt. Që nga momenti kur ky projekt u bë publik, ngjalli zemërimin e shoqërisë civile dhe specialistëve të fushës. Jo vetëm protesta nga aktivistët, por çështja përfundoi edhe në gjykat. Ndërkohë që punimet vazhdojnë, të bie në sy mungesa e tabelës informuese që është një detyrim ligjor, duke bërë që taksapaguesit të mos kenë informacionin bazë dhe të domosdoshëm. Projekti Velira përfaqëson një strukturë betoni që ngrihet mbi një shesh publik me vlerë mbi 6 milion euro, pa llogaritur shtesën e kontratës prej 850 milion lekësh të vjetër që u miratua në kohën kur i gjithë vendi ishte në izolim të plot. Si pasojë masave rënguese nga COVID-19 me qëllim që të mundësoj vimësia e punimeve. Njëri opozitar e shes batimin e këti projekti si një tregues të shkatrimit të qytetit dhe jo vetëm, mbi të gjitha edhe mungesës së drejtësisë në vend. Termi përbindësh brenda qytetit do ishte term shumë luksos për këtë lloj projekti. Unë thjesht do e quaja një projekt të kotë që nuk sjell asnjë lloj vlere për qytetin dhe thjesht aty mbetet. Është demonstrim i shkatrimit që Rilindasit, Partia Socialiste i ka sjellë qytetit Durrësit, është demonstrimi i investimeve të kota që bëhen këtu në Shqipëri, është demonstrimi i mungesës së drejtësisë që ka këtu në Shqipëri, sepse gjykata kishte mundësi që ta ndalonte, por në mënyrë korruptive vazhduan projektin dhe janë duke përfunduar. Një sezon veror që nuk i shpëtoi punimeve në qytet, duke dëmtuar edhe bizneset për të zhvilluar dhe ecur përpara. Abuzimi i fondeve publike, investimet e gabuara, dëmtimi i subjekteve tregtare janë vetëm disa nga pasojat e projektit Velira në Durrës për të riun demokrat Barjamaj. Jam pak i çuditur sepse ka filluar sezoni veror dhe prapë bëhen punime dhe për të disatin vit rallazi kemi rreth 10 vite që në Durrës sa herë që vjen sezoni veror prapë bëhen disa punime. Kjo shkatron mundësit e biznesit për të zhvilluar dhe për të ecur përpara. Kështu që këtu mirë që abuzojnë me pjesën e fondeve, mirë që bëjnë investimet gabuara, por të prishin edhe punë kur ti bësh gati për të punuar për sezonin veror. Prej vitit 1961 në toka Durrësit është shpallur muze dhe mbrohet me një ligj të veçantë. Megjithatë, ky status është injoruar në vimësi nga institucionet që u kanë dhënë prioritet projekteve të ndërtimit mbi vlerat arkeologjike të qytetit. Mungesa e informacionit hapasapi jo vetëm mbi projektin e zbatim Velira, ngrehi e dyshimi dhe lëvend për hamendësime, megjithëse bëhet fjalë për taksat e qytetarëve. Pa harruar, shumë familje të mbetura pa shtëpi pas tërmetit të fundëtor 2019 dhe papunësisë në rritje, edhe si pasojë situatës së krijuar nga koronavirusi.